ditët e fundit kanë qenë ditë protestash në Kosovë për arsimtarët, sa i përket nivelit të tyre të pagave, kanë disa kërkesa për trajtimin e tyre financiar, nuk nisi mësimi në ditën e përcaktuar në sistemin para universitar në një pjesë të konsiderueshme, jo të gjithë mësuesit u bashkuan, kishte prej tyre që e thyen protestën edhe vendimarrjen e sindikatës, por më në detaje, se si është situata aktualisht dhe çfarë kërkojnë arsimtarët specifikisht në Kosovë, ne do të diskutojmë me Albert Spahiun, gazetar, bashkëpunëtori ynë në Kosovë. Albert, përshëndetje. Përshëndetje, Albert. Përshëndetje. Ka një ndryshim të situatës në lidhje me trajtimin financiar të arsimtarve? Ashtu si që bëllë edhe hyrjen ju, do dhe të është për të tretën javë, apo për të dytën javë për arsimtarët, për sektorin e arsimin, Kosovë është një protest, do dhe është një sabotim, le themi qëtu kushtimisht i orëve mësimore, të cilën kërkesa vetë me tyre është që të rritet paga për 100 euro dhe në miratimin e ligjit të rrit të pagave. Do dhe që kjo ligj që ka qenë një ko në diskutim më heret, që ishë nga dje pra për stjel në diskutim publik, shtu që kërkesa vetë me dyre është përse përshkak se ka pas rritje enorme të çmimeve në Kosovë aktualisht, a kërkesa dyre është që të rritet një 100 euro dhe në marjen e vendimit për ligjin e pagave. Do dhe, por të cilat për të dytën javë do dhe nuk po mund të merren vesh, edhe pse ka pasur takim ndërmjet qeverisë së Kosovës, konkretisht kryeministit Albin Kurti dhe sindikalistëve, në këtë rast sindikatës e arsimit, do dhe nuk janë marrë vesh, do dhe nuk kanë ndonjë marrëveshje konkrete dhe nuk po dihet edhe se çfarë po ndodh me nxënësit ose konkretisht Albert, edhe për teleshikuesit tan, ne kemi ndarë një pjesë nga deklarata e kryeministrit Kurti në lidhje me këtë çështje, do ta ndjekim dhe do t'i kthehemi bisedës me ju. I kemi marrë për bazë të gjitha kërkesat e tyre dhe kësisojmë prej ligjin e ri për paga, të gjitha kategoritë e punëtorëve të arsimit janë trajtuar me kujdes të veçantë. Në këtë projekt ligj, mësimdhënësit do ta kenë koeficientin më të lartë ndonjëherë. Ai do të siguroj trajtim të barabartë të mësuesve klasor dhe lëndor në arsimin e mesëm të tolët. Parashihen shtesa për mësimdhënësit në bazë të kualifikimit dhe përgjegjësive menaxheriale. Për më tepër, paraprakisht mashti ka adresuar edhe disa çështje tjera që janë ngritur nga sindikata e arsimit. Kanë kërkuar 100 euro, ka qenë 0, ne kemi thënë 50, po o krejt o hiq. Nuk është drejtë kjo lloj logjike e shantazhit dhe e bërjes pazar. E ne familjet e mësimdhënësve i kena ndihmu në shumë forma. I kena ndihmu lehonat, të porsalindurit edhe fëmijet në secilin familje. Projekt ligji për pagat në sektorin publik do të dalë në dëgjim publik. Pra në këtë javë, lëshon zyrat e qeverisë dhe vihet në diskutim publik. Mirë, kemi ndjekur Lidion deklaratën e kryeministit të Kosovës Kurti në lidhje me kërkesat që kanë ardhur. Ne në fakt të referuar edhe shtypit të Kosovës bëm me dije që nga dita e djeshme, nga Entja ka dalë për konsultim publik edhe projekt ligji për sistemin e pagave në institucione. A i kanë përfshirë specifikisht arsimtarët? Po, do dhe të është ashtu si që tha dhe vetë kryeministit, do dhe të kafshi me pagat do të si që janë aktualisht në sektorët, në gjithë sektorët, e konkretisht në sektorin e arsimit, do të ka një levizje të dukshme të rritjes së pagave, por të cilët qysh dje do të dalë ato si e tha kryeministri, qysh dje ka dalë në konsultim publik, i cili do të jetë deri me 6 tetor do të aktiv, do të konsultimi publik, por nuk dihet ende se kur do të miratohet. Ashtu si që thash edhe fillim bisedës, do të kërkesa vetë me zbashmë, ose sektorit të arsimit, ose sindikatës të arsimit, është që të rritet 100 euro bazë, deri në miratimin e këtij ligjit. Sepse edhe vitin e kaluar ka qenë një premtim i qeverisë së Kosovës, që ligji për paga do të miratohet brenda vitit të kaluar, për të cilën nuk është bërë. A zbashmu thot që ndihen të traktuar nga viti i kaluar dhe në vitin e kaluar nuk është mbajtur greva edhe për hatër të pandemijës, por edhe për hatër disa proceseve tjera, por të cilës i vjetë zbashmu si shduket ka vendosur do dhe
është me një kokëforsi, le ta quajmë ashtu, do thotë kanë vendosur që ta ketë një grevë del në realizimin e kësaj kërkese. Ju e thasë se në disa shkolle do thotë ka fillu procese, është e vërtet, do thotë janë disa qytete, do thotë Gjakova, Potujeva apo Besiana, do thotë kanë fillu disa shkolla, por ato janë pak. Le të themi 5 shkolla janë në Gjakova, apo 2 a 3 janë në Potujeva, do thotë janë të pakta ato. Pra prafërsisht sa nxënës janë pa mësim për shkak të protestës së arsimtarëve? Në nivel mbi 300.000, do thotë 300.000 nxënës të gjithë se të mësimit para universitar, do thotë janë në do të pa mësim, do të nuk po... Në vëjtë shkollat duhet të fillon të ndatën një, apo jo, Albert? Po, këtu ne kemi në Kosovë, kemi nga data një, por të prej dalim vitit kalun, do të që shtatori nuk ishte proces mësimor për shkak të pandemisë, do të të shtimit të rasteve, po pasaj që është janë detyruar edhe në zësit të imbajnë edhe ditët e shtuna, do të një shtune po dhe një shtune jo, kësa herë këshili i printerve nuk dëshiron që ti zavëncoj ato. Do thot, është prap një loj ndërmjet, le them loj, ashtu kushtimisht, është një konflikt ndërmjet këshillit prindërve dhe zbashkut, dhe zbashkut thot që duhet të mbahen ato orët, kurse këshillit prindërve refuzon që të mbahen ato orët, për shkak se është të vërtet, është afër logikës që nuk dëshirën të humbin edhe ato ditët të pushimit që i kanë prindrit për një kërkes që përbën nga zbashkut. Albert, kërkesa e mësuesve është 100 euro, oferta e qeverisë është 50 euro, ka hapsira, ka shanse për një përimesatare, matematikisht 75? Ashtu edhe e tha dhe kryeministri, por si duke sindikata e arsimit nuk e thot ashtu, do dhe sindikata e arsimit duhet që qeveria në mënyrë këtu e ka refuzuar, do dhe sepse nuk besoj që do të kërë ndo një mesatare, si duke të zbashku ka vendosë dherën kund që ta merat 100 euro, por edhe si duke të dhe qeveria për këmbull që nuk mos t'ja e atë 100 euro. Albert, një ditë më parë edhe në Shqipëri... Një ditë më parë... E kemi të vështirë, lidhjen jemi me Skype, sigurisht në transmitimet e drejtë për drejta janë normale edhe situatat të tila. Një ditë më parë, janë ngritur në proteste dhe pedagogët e universiteteve publike në Shqipëri dhe në fakt më bëri përshtypje deklarata e njërit për e tyre që të pak të na i bëni pagat si në Kosovë. Pra, arsimtarët e Shqipërisë, si ato të nivelit para universitar, ashtu edhe ato të universitetit, kërkojnë të trajtohen financiarisht si homologët e tyre në Kosovë. Sa janë pagat e tyre atje? Sa paguhet një mësues në arsimin para universitar dhe sa mesatarisht një pedagog në Kosovë? Një profesor i rregull, do thotë universitar aktualisht në Kosovë, paguhet mbi 1.200 euro. Do thotë është një pagë për profesorët universitar është mjaftë mirë. Por, për një mësimdhënës të shkollës e mesme, që është aktualisht që është llogaritur të jetë koeficientit 6, i cili i bje tjetë dikun të kë, le themi, rreth 650 euro për një profesor të shkollës mesme. Do thotë, me këtë ligjin e ri do tjetë të kë 650 euro aty dikun. Kurse për një profesor të shkollës filore, të nivellit filor, do thotë tjetë dikun të, le themi, parafërsisht, me vetëm pak të bëjmë një logaritje kështu me kitë koeficientin. Një të përafër, një mesatare. Do të tjenë dikun 50 apo 70 euro një diferencë nërmet profesorit të shkollës mesme dhe ati filor. Këto janë aktualisht pas ligjit të pagave, do të ligjit rritë të pagave. Kur ka qënë rritja e fundit e pagave që ata kanë përfituar? E viti i fundi, do të që ka pas një rritje kështu vërtet, ka qenë viti 2011. Pra jo indeksin? Do të në 2011 në ka qenë rritja, do të ka qenë ajo rritja e fundi, do të që i kanë rritur pagën bi 50% apo bi 20% gjitha sektorët. Po arsimi ka përfitu më shumëti, do të sektori arsimi që ka përfitu më shumëti në atë rritjet pagave, do të në vitin 2011. Pastaj ka pasu rritjet pagave në 2015, për të cilë ka qenë shumë e vogël, ligun 7 apo 8 euro për nivel pagë, po ka qenë shumë e vogër, për kështu që rritja konkrete ka qenë në vitin
2011. Do të thotë i vjet që 11 apo 12 vite nuk ka pasur rritje konkrete të pagave. Për atë arsye ka edhe një diskutim të publik, do të thotë edhe një gjithë, do të thotë sa herë që bëhet fillimi i vitit shkollor, sindikalistët konkretisht sindikata e arsimit e bën një kërkesë konkrete që të bëhet greva. Nuk është hera parë, kjo po bëhet qysh nga viti 2018 apo 2019, do thotë çdo vit përjashto vitin e pandemisë, do thotë ka një, do thotë 2-3 vite të fundit ka një kërkesë vazhdimisht nga sindikata e arsimit që të ketë rritje konkrete të pagave. Besova është mjaft mirë për greva. Gjithsesi, nëse bëni një krahasim me punonjësit e tjerë të sektorit publik dhe nëse keni informacion, si rankohen pagat e arsimtarve? Pra, ja kam dalë që përmes protestave ato të trajtohen më mirë financiarisht? E vërteta është se sektori arsimit mund të shëndroj më së miri në gjithë sektorët. Sinqerisht, është pak më i mirë. Tu e pas për bazë ata profesorët nuk e kanë 24 orë apo 8 orë që të qëndrojnë në vendin e punës. Do thotë kanë 3 muaj pushim, kanë pushimin veror, kanë pushimin vjeshtor, këtë pranveror dhe sa them, kanë pushimin e dimror, do thotë që i vje që aktualisht profesorët ose mësimdhënësit trajtohen mjaft mirë në aspektin financiar. Por, është kërkesë aty në legitim, me unë konsideroj që të ketë një kërkesë për atë pagën e 100 euro që si për insistojnë. Albert, në tërsin e ti drafti që ka filluar tashmë konsultimin, ka disbalanca në rishikimin e pagave, sepse edhe nga titu që pa më pak më parë, kam filluar pak në isit e para? Jo, do thëtë, ky ligji pagave ka qenë i miratuar qështë në vitin 2019, por të cilën gjykata kushtetuese ka rëzuar, do thëtë ka qenë i aprovuar ky ligj, por me kërkes të avokatit të popullit, do thëtë sepse kanë pas ankesa disa sektorë, do dhe disa sindikata në konkretisht, për të cilën pastaj gjykata kryshtetuse ka vendosë që të rëzoj këtë liqë. Pastaj është putur prap në konsultim, është putur prap në vendosin e niveleve të reja, qysh mbrëm, do dhe qysh nga dje faktikisht për ndalë në konsultim publik, do dhe prap kanë filluar të shfaqen pak në asim, do dhe ka sektor të ndryshme të cilët po nuk po pajtohen me këto koeficientat e ri apo në këtë nivel të pagave. Do dhe, si që duke dhe tjetë prap një arë report edhe këj liqë për qeverinë e Kosovës. Por unë konsideroj që përfitusit kryesor të këti liqët pagave është vetë politika. Do dhe, tu e pas parasysh se presidenti apo kryeministri, apo kryeparlamentari, apo gjykatari i gjykatës kushtetuese, apo i atësaj, i ati të gjykatës supreme dhe disa sektor tjerë, do të kenë pagën më të lartë. Do thotë, do të jenë personat që do të përfitojnë më shumë ti, do thotë, me koeficientet më të larta. Do thotë, kryeministri do të kenë koeficientin 17, që llogaritet herë 100 euro, për afërsisht 120 euro do të kenë ai koeficient. Kurse presidenti do të kenë koeficientin 18, kryetari gjykatës kushtetuese do të kenë 17, e kështu me radhë. Do thotë, që është një rritje vërtet e madhe. Politika kujdeset gjithmonë për veten. Është e pa justifikueshme për buxhetin e Kosovës, sepse një prej ekspertëve, në fakt, sa po ishte publikuar drafti, një ditë më parë, drafti për pagat, për ndryshimin e pagave, ishte shprehur pikërisht në lidhje me aftësitë buxhetore të Kosovës për të përballuar një rritje të tillë. Themi drejtën, aktualisht qeveria ka mjaftueshëm para, por me ligjin e ri të buxhetit që ka qenë në 2012 nuk kanë qenë të parashikume këto rritje, por si duket në vitin në ligjin e ri të buxhetit 2023 do të futen këto kuota, por të cilën është vërteta se qeveria të Kosovës ka mjaftueshëm para për shkak se kanë ndalu vërtet disa investime kapitale, do dhe nga dy vitet që përbëhen me marrjen e kësaj qeverie, qeveria Kosovës nuk ka bërë asë një investim konkretisht publik. Do dhe që është një mesatare vetëm rreth 90% e investimeve kapitale. Do dhe për dy vite, për një vit, le themi kështu bugjetor, do dhe qeveria Kosovës i ka shpenzuar vetëm 90% e investimeve kapitale. Do dhe ka mjaftueshëm para në bank, do dhe
është edhe një kërkesë buxhet e bizneseve dhe e vet ekspertëve të ekonomisë që po thonë që po thuhet që qeveria duhet të marrë pjesë në investime kapitale që ta fut para në treg, por se cilën deri të tash që qeveria nuk ka ndonjë plan konkret, nuk po duket paktën në horizont ndonjë plan konkret ti shpenzoj ato para. Alberti, rikthehemi edhe një herë çështjes me të cilën e nisëm bisedën, protestës së vazhdueshme të arsimtarve dhe mos gjetjes së një dakordësie me qeverinë lidhur me rritjen e pagës së tyre. Çfarë do të ndodhë? 300.000 nxënës, ju më thatë që janë ende pa mësim. Le të themi drejt, them drejtën, siç duket as vetë qeveria nuk e di se çfarë po ndodh, por vetë edhe sindikata nuk e ka idenë se çfarë do të ndodhë tutje. Është për fat keq nxënësit po vuajnë. Dy javë kanë shkuar, do të është vërtet një humbje madhe. Kanë filluar disa shkolla, ashtu si që thash, kanë filluar disa shkolla këtu në mënyrë paralele. Sigurisht, dy javë mund të rikuperohen, por nëse do të vazhdojmë mëtej, sepse nga ana e sindikatës e arsimtarve duket se nuk do të ketë tërheqje, të paktën nga deklaratat e deritanishme. E vërtet, do të ashtu si që duket, do të nuk dihet, do të po e presim të hënën, do të që i bje që fillon java me ditë pune, por si duket nuk ka ndonjë levizje konkrete, do të që i duket edhe kjo javë. Po, do të nëse ka ndonjë takim urgent, le ta shohim, po nuk po besoj që do të kenë ndonjë takim urgent ndërmjet qeverisë dhe sindikalistët. Nuk dihet, sinqerisht, të jemi sinqert, do të nuk dihet se çfarë po ndodh. Do të është gjithë jemi në pritje, do të dje disa shkolla i kanë ftuar nxënësit që vinë të marrin librat fizikisht dhe që të fillojnë të hyjnë atë platformën e Ministrisë së Arsimit. Ajo që u përdorën gjatë pandemisë. Po, do thotë që i kemi praktikuar ato, po, e vërtet, që i kemi praktikuar gjatë pandemisë, që ti mësojnë kandaldaren në shtëpi, do thotë që me asistimin e prindërve të fillojnë të mësojnë. Do thotë që është dje, do thotë kanë fillu shkepja e librave në tek disa nxënës.